Përshëndetje miqtë të dashur të Gurmania Channel. Mirë se erdhët në emisionin Rudy's Cake. Për sot do të pregadisim një tort, e cila ka përbërjen e çokoladës dhe portokalit. Ajo është tort Jaffa. Mirë po, nuk është nga tortet më klasike, do të pregadisim në një verzion pak më modern. Për pregaditjen e tortës, na duhen 350 të bardhë të vez, 120 gram sheqer, miell 40 gram, 2 ve komplete dhe 3 të kuqe të vez, kakao 40 gram dhe sheqer 120 gram. Ndërsa për përgatitjen e kremës, na duhen 500 gram kremë e ftohët dhe 100 gram çokoladë shkrier. Fillojmë së pari me përgatitjen e petës. Të bardhët e vez i bashkojmë me sheqer dhe elshojmë në shpejtësin maksimale mikserin. Në anën tjetër, të kuqët e vez dhe vetë komplete i bashkojmë me pjesën tjetër të sheqerit dhe i bëjmë me mikser të dorës. Për ju që nuk i keni dy mikser në shtëpi, së pari e përgatitni të kuqët e vez me sheqer, pastaj të bardhët e vez. Ja shtojmë miellin dhe kakaon. Fillojmë me shpejtësime të vogël. Derisa të bëhet gati të bardhët e vez, e pastrojmë mikserin pasi që na duhet për përgatitjen e kremës. Të bardhët e vez tani janë gati. I bashkojmë me pjesën e të kuqëve të vez të cilën e kemi përgatitur. Përzijem petën. Dhe qesim në tepsin për pjekje. Dhe e pjekim në 160 gradë për 13 deri në 15 minuta. Derisa peta ju të pjeket, ne do të vazhdojmë me
me kremën e çokoladës për tortën tonë japa. E marrim kremën e lëngshme dhe e bëjmë me mikser. Gradualisht ja shtojmë çokoladën e shtrier. Dhe këtë do të bëhet musi çokoladës së çumshtit. Kremën e kemi gati. E vendosim në frigorifer derisa peta jonë të jetë gati e pjekur nga fura. Për 5 minuta, derisa petën të largojmë nga fura, e pastrojmë vendin, kthehemi me procedurën e radhës për tortën japa. Të dashur shikues, pasi peta jonë është pjekur, i kemi ndarë në copa të vogla, pasi që dhe format i kemi të tilla. Ju në shtëpit e juaja mund t'i ndani në macin e tepsis që e keni, në form të rumbullakët apo në form katrore. Unë këto do i vendosi së pari në form. Do e marim krema në çokoladës të cilin e kemi vendosur në frigorifer më herët. Kemi edhe këtu edhe kremën e portokallit, të cilën ne e marrim të gatshme, mirë po ju në shtëpitë juaja mund ta pregatisni ose edhe mund të bleni reçel të portokallit. Kremën e çokoladës e vendosim në kese. Preferohet që krema të përdoret jo shumë e trash, pasi që do të ashtim në friz që të ngrihet, që të jetë forma perfekte. Do i mbushim deri në gjysmë, së pari. Në pjesën e mesit do të vendosim portokallin. Dhe sërish do të vazhdojmë me kremën e çokoladës së çumshtit. Do t'i rafshojmë rafshusin, që të jetë në të gjitha anët e rafshët. Dashur miq, derisa të pastrojmë tavolinën dhe ta bëjmë gati për servimin e ëmbëlsinës, ëmbëlsirat do t'i vendosim në friz në minus 22 gradë Celsius. Vazhdojmë me pastrimin e tavolinës.
Pas pastrimit të tavolinës, ëmbëlsira jon është forcuar në fresë, shkojmë ta marim dhe t'ja bëjmë dekorin përfundimtar. Pjesën e sipërme do e lyjmë me portokall. Nëse në shtëpit e juaja nuk mund të realizoni kremën e portokallit, atëherë vetëm portokallin e rinë dhe mjafton. Ashur miq, këto janë jafat të cilat ne i pregatitëm sot për ju. Shpresoj që ju kam pëlqyer dhe t'i pregatitni në shtëpijat e juaja. Miru pafshim në emisionin e radhës. Përshëndetje dhe tung nga unë Rudina.